Pras 985 milion euro është fatura dëmëve nga tërmeti 26 nëntorit, ndërsa ndërtimi kërkon edhe rrëth 90 milion euro më shumë, që shkon në total rrëth 1.8 miliard euro. Me këtë, fatura që qeveria shqiptare do të shkojë në 7.10 shkurt në Bruxelles, ku do të zhvidhot konferenca donatorve e organizuar nga Komisioni Europian për Shqipërin, pas tërmeti tragik të 26 nëntorit, që la mira të pastre dhe 51 viktima. Në raport të kësos, se shumica humbjeve d dhe dëmëve janë regjistruar në sektorin e banesave, që kap shifre në 696 milion euro, pasuar nga sektori produas me rrëth 150 milion euro, sektori arsimor me rrëth 72 milion euro dhe biznesi me punësimin 52 milion euro. Për të adresuar efektet të dëmi dhe të ardhurave të humbura si rezultati tërmetit, vërësimi arriti në përfundimin se do të duesh nga 1.8 miliard euro në të gjithë sektoret për rime këmbje. Sektore që reflektojnë nevojat më të mëdha janë strehimi që përfaqëson po se 76% të, të gjitha nevojave, pasuar nga arsimi dhe infrastruktura. Ambasadori Bes në Shqipëri, Luigi Soreka, tha se nevojat janë të mëdha, por ka besim të konferenca e donatorve. Drejtoresha e komanduar e bankës botërore në Shqipëri, Evi Sulko, u shpre se efekti tërmetit është sa 7.5% dhe prodhimit të brendshën bruto, ndërsa pasoja do të ndiqen edhe në ulljen e parashikimit për rritjen ekonomike për këtë vetë dhe për atët që vjenë, po shtoj një mundësi e mjërë është të rindërtimi. Koordinatori për hershem i OKB në Shqypëri kërkojnë nga qeveria shqiptare dhe bashki që të jenë të përgatitura për rastet e fatkesive naturore.